të dy këto marveshje kanë shkaktuar një shqetësim të madh në shoqërinë tonë, e kanë tronditë skenën politike dhe e kanë futur vendin në një krizë të thellë politike prej 25 gushtit. Pikërisht për këtë arsye, nesër ne kemi paranëruar një manifestim. Qëllimisht është të zgjedhur dita e flamurit, është data më e rëndësishme për komunin shqiptar. Ne kemi menduar që bashkë me qytetarët, me një manifestim civilizues, ti kundërshtojmë këto dy marrëveshje që janë kundërshtuar në Kosovë. Nesër nuk të quajmë se sa janë kundër marrëveshjeve, po sa janë gatshëm që edhe fizikisht të vinë, protestojë edhe të shprehin pafajësinë kundër këtyre marrëveshjeve. Të gjitha tjera do të flasim pasi të përfundojmë në manifestimin tonë aqësuar.